Kadili, le themi, në apëlqen apo s'në apëlqen, jeni në opozit me Ramën, as jeni në opozit me Ramën. Rama i ka kapur sa pozicione të mira, qoftë politike, qoftë mediatike në arenën ndërkombëtare, në të paktën në disa raste. Shumë kush e shau, e kundështuan, po ama shumë tjere lëvduan për mënyrën se si drejtoj seancën në Këshillin e Sigurimit. Si të duktë? Unë e shohë në dy aspekte mbledhjen e Këshillit Sigurimit. Normal që një mbledhje të rëndësishme, një moment kaq të rëndësishëm, kur është prezent po thonë se gjithë elita e liderve botërorë, dhe një moment lufte botërore, natyrisht të marri Shqipëria që të dhe të ullet, aty është fat i madh dhe nder i madh. Nga përmbajtja, qëndrimi ynë nuk është një qëndrim që e marrim dhe zgjedhim ne vetë, ne jemi pjesë e një pjesa më e parëndësishme. E më batuta po themi, batuta? Ta mbaroj, këtë pjesën e përmbajtja. Me atë e bëri lajmin? Natyrisht me atë e bëri lajmin, problemi për mua, problemi nuk është batuta. Batuta biles i ullë gravitetin gjësë. Më tepër se sa thjesht batuta mënyra e të thënit të gjërave, ja ullë gravitetin, sepse tregon komplekset e dikuj që vjen nga një vëndi vogër. Ne kemi bërë disa herë gjëra tila, si shtetë, mos nga duket se është një quti, bajmën të që nga literatura që kam lexuar, Fanoli ka një fjalim të famshëm të vitit 24, kur ishte bërë kryeministër dhe vajti në lidhjen e kombeve, dhe u tallë me gjithë leadershipin e botës atje, dhe mbylli me frazën e Shakespeare-it, words, my lord, words, dhe në tu bëhen vetëm lafe, i tha lidhjes kombeve. Në dhe gjithmonë ne kemi një, edhe një burin dritur si Fanoli, kemi këtë kompleksin e të bërit të fortit, kur jemi, kur nuk përfajsojmë asgjë. Në ato vënde, karikja nuk vlen sa i zoti është Fanoli, apo Edi Rama, apo kush në qoftë. Karikja vlen sa vlen Shqipëria. E njëta gjë, jo, që përmëndu, pak më parë, në 81 partive, dalimi vetëm që ne kemi nga Edi Rama me Enver Hoxha, nëse në 61, 60-ën, Enver Hoxha nuk e tregonte që kishte nga mbrapa Amerikën për t'i treguar vendin Krushovit. Tani Edi Rama thotë, unë jam me Amerikën dhe e tregoj vendin këtij Putinit. Okay. Se në tërë, pa lejen e Amerikës, nuk do kishte mbajtur fjalë me atje. Edhe për efekt gjeografie e bashkë, mbledhja e Ramës u bën New York, mbledhja e Enverit ishte në Moskë, po tjetë Rama në Moskë, tregoj se çfarë thotë. Mirë, po ka qenë, e qenë ka. Mirë, duhet kalim një pikë tjetër, në fakt duke i rikthyer asaj që lam përgjysmë se për shkak se Murizi kaloi direkt tek Rama, ja vlen sa diskutonin fare pak. Koka. Vazhdojmë, jemi thuajse në të njëjtat kushte, nuk ka ndryshuar asgjë në retorik, ndoshta ato lëvizjet e vockla brenda opozitës në parlament dhe kanë fjalën çfarë deklaron Gazmend Bardhi, çfarë deklaron Berisha, çfarë bën Basha nga ana tjetër. Dinamika e këtyre diçka ka ndryshuar, por ama duket sikur nga seancë në seancë do presim gjithmonë ndonjë nga këto cimbicjet e vogla që nuk dalin në asnjë lloj rezultati. Pra ne si publik akoma e kemi të paqartë çfarë bëhet me grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Dje në një moment u tha që Felaj njohu Gazmend Bardhin si kryetar grupi. Pastaj në një moment tjetër u kuptua që jo nuk e kishte njohur se kishte lënë atë që kishte thënë Lindita Nikolla më herët. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh dhe çfarë pengon që të zgjidhet kjo gjë, meqense ligji rregulloria janë të qarta? E pengon e njëta dorë që e ka nxitur dhe i ka fryr konfliktit brenda Partisë Demokratike. Është e njëta dorë që e mban peng fakt në vullnetin e shumicës demokratëve, të cilët thonë që Partia Demokratike i takon atyre. Dhe ndërkohë që janë të njëjtat, është e njëjta dorë që përmes gjykatave e ka çuar fatin edhe situatën e logos dhe vulës Partisë Demokratike në kalendat e gjykatës lartë, dhe është e njëjta dorë e cila ka vendosur që ta caktojë ajo se kush është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndërkohë që vetë rregulloria e kuvendit ka një ne, i cili thotë që është, si më thënë, është vetë shumica e grupit që përcakton kryetarin e saj dhe ne kemi një shumicë grupit të deputetëve që janë zgjedhur nga nën logon e Partisë Demokratike, që askush nuk mundi thotë atyre që nuk janë deputet Partisë Demokratike, sepse askush nuk mundi thotë atyre që ata janë deputet Partisë Socialiste. E vërteta është që ata deputet në nisjet e seancës plenare të vitit 2021 sesionit parlamentar, që është 4 vjeçar, janë deputet Partisë Demokratike dhe ata vetë kanë vendosur që kryetari i këtij grupi të jetë zoti Gazmend Bardhi. Por e njëjta dorë, e cila një vit më parë për të njëjtën çështje tha që është në shumica e deputetëve që e vendos kryetarin e grupit, dhe atëherë u vendos zoti Bardhi, nëse mbani mend,
kryetar grupi, e njëjta dorë i thot tashmë deputetëve, po doni edhe popullit opozitar që jo. Në këtë rast është zonja Lidita Nikolla, po që për mua zonja Nikolla është thjesht një bedel në urdhrat e shefit të saj që ndodhet në New York, e cila thotë jo, tashmë duhet të është partia ajo që përcakton se kush është kryetari i grupit parlamentar. Kjo është ajo që ndodh dhe që po mundohet ta mbajë të ndezur konfliktin. Çfarë mendojnë personalisht? Unë mendoj personalisht që realisht duke parë sfidën me cilën ka përball opozita. Sidomos kjo e ndryshime kushtetuese që e cekëm në nisje të këtij emisioni. Mendoj që duke bërë dhe interpretim po doni nenit pikës... Jo, mos ma zja shumë se jam në 3 minutat e fundit jap dhe pak komu rizit për i pyetje. Po them një gjë të rëndësishme për këtë. Mendoj që realisht ka ardhur koha që grupimi më i madh opozitar të rishikoj mundësinë e krijimit të një force të re politike. Që do të thotë? Një forcë re politike e cila do ta strukturonte funksionimin e saj institucional, jo vetëm në raport me elektoratin e vet, jo vetëm në raport me të lishmen asaj që lejohet në Shqipëri ende deri në këto momente, por edhe në raport me sidomos edhe me funksionimin e grupit parlamentar që i cili është një realitet i ri politik, pra grupimi i zotit Bardhi dhe grupimi i zotit Berisha në kuvendin e Shqipërisë. Kjo nuk mund zgjidhet sepse nuk mund presësh ti që Edi Rama të japi mundësinë që logjika e Partisë Demokratike të shkojë aty ku është me votën e demokratëve. Kështu që në këtë pikë mendoj që është shpalosur një realitet i ri politik që imponon, mendoj unë, një zgjidhje që duhet vjerë përmes krijimit të një force të re politike. E kuptoj.